Toyota CHR është një crossover që Toyota e lansoi për herë të parë në fund të vitit 2017. Njëherësh edhe modeli më i ri që giganti japonez ofroi në treg. E bazuar në platformën e Toyota Prius, por me një dukje dhe ndjenjë më sportive, CHR është një veturë veçantë. I gjithë dizajni u projektua nga një ish vozet cigarave me vetura, duke e bërë kështu një dizajn unik në gjithë rangun e modeleve që ofrohet nga Toyota. Një crossover që kombinon qëndrueshmërinë e markës, dukjen dhe ndjenjen sportive në vozitje, si dhe shpenzimet shumë të voleshme, pa dyshim mbetet një prej modeleve më të pëlqyera. Shpenzimet për versionin hibrid, duke kombinuar motorin elektrik deri në 80 km në orë, si dhe motorin benzin, shkojnë në 3.9 deri në 5.0 litra në 100 km në orë, duke e bërë CHR hibrid modelin më eficient në kategorinë e vetë. Ky model në regionin ton ofrohet në 4 pako, të cilat dallohen nga pajisjet që ka vetura. Çmimi fillestar i këtij modeli është 29.900 euro dhe shkon deri në 36.000 euro. Të gjitha këtyre benefiteve i shtohet edhe garancioni 5 vjeçar pa limit në kilometra, si dhe 10 vite në bateri të hibrid që ofrohet nga përfaqësuesi zyrtar i Toyota dhe Lexus në Kosovë, Autotrade SHPK. Prezentohen para jush modelin Toyota Siega, crossoverin, që duket sikur ndonjë personazh superheroi nga DC Comics. E pikërisht, ta vëzitësh këtë veturë të jap ndjenën e një superheroi në timon. Duke kombinuar pamjet dhe dizajnin aerodinamik, platformën e re TNGA dhe motorin hibrid, Toyota Siega është një crossover që thyen barriera. Një vetur që është mjaft praktike, leta ta përdorësh dhe ta parkosh edhe në qytet. Si dhe me hapsirën që ofron, të ofron edhe një komoditet për udhime dhe më të gjata. Ky model në regionin tonë ofrohet me dy lloj motorësh. Motorin 1.2 turbo benzin me 116 kuaj fuqi në versionin automatik dhe manual me 2 dhe 4 rotor heqje, si dhe motorin hibrid, pra benzin plus elektrik me 122 kuaj fuqi, që ofrohet vetëm në versionin automatik dhe me 2 rotor heqje, që është njëherësh edhe i preferuar i klientëve. CHR Sienter Smart TSS është konfigurimi apo modeli që prezentuam sot. E disa nga karakteristikat e këtij modeli janë: dishet e aluminit 17, ndërrusi i shpejtësive automatik CVT, drita me teknologjinë LED para dhe mbrapa, kamera mbrapa, sistemi sigurisë TSS 2.0, mundësia me konektim me Apple CarPlay dhe Android Auto, si dhe sistemi inteligjent i hyrjes dhe daljes nga vetura pa qelës.